Ministri i Financave Bedri Hamza tha se shteti Gjermani është një nga donatorët më të mëdhej në Kosovë dhe arritja e kësaj marrëveshjeje sipas tij tregon edhe njëherë qëllimin e qeverisë gjermane që përmes institucioneve të saj të kontribuojë në zhvillimin e përgjithshëm të Kosovës. Bazën e kësaj marrëveshje do të ishte siç negocohen, do të nënshkruhen edhe marrëveshjet e ardhshme që sigurisht do të kenë edhe kontribut financiar për projektet të caktuara. Shteti Gjerman është njëri prej donatorëve më të mëdhenj në Kosovë. Investimet dhe kontributet e tyre janë mbi 600 milionë euro. Pak më herë të kemi thonë mbi 500, tash po thonë mbi 600 milionë euro. Që jenë investuar në prioritetet me rëndësi të lartë për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Ndërsa ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Christian Held, tha se negociatat për këtë marrëveshje janë zhvilluar ta 7 vjet me radhë. Sipas tij, marrëveshja është rezultati i një pune të përbashkët të institucioneve gjermane dhe atyre të Kosovës. Ne gjithmonë jemi të përkushtuar për zhvillimin e sundimit të ligjit dhe të funksionimit të ligjit. Prandaj ne nuk mund të predikojmë këtu për rëndësinë e zbatimit të ligjit, ndërkohë që nuk punojmë edhe vetëm mbi një bazë ligjore të caktuar. Kjo e kryen këtë punë, kjo marrëveshje e bën këtë punë, e ndërton një bazë ligjore me të cilën mund të zhvillohet bashkëpunimi. Kjo marrëveshje në mes qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Gjermanisë është e para e llojit që rregullon bazën e bashkëpunimit teknik dhe financiar në mes të dy vendeve.